Esselamu alejkum, i lutem Allahut Azze ve Xhel me çdo emër të tij dhe me emrin e tij të madh që Allahu t'ju mëshirojë gjithë juve. Allahu t'i falë dhe t'i mëshirojë prindërit e juaj. Lus Allahun Azze ve Xhel ta falë dhe ta mëshirojë çdo besimtar dhe besimtare. I lutem Allahut Azze ve Xhel që t'i shëron të sëmurët, që t'jau lehtësojë dhimbjen atyne të cilët kanë dhimbje. I lutem Zotit që t'i mëshirojë të vdekurit tanë. I lutem Zotit po ashtu që Zoti t'ua lehtësojë punën e çdo njenit prej juve kudo që jeni. Kudo që shkoni, me këdo që takoheni, Zoti ju rujt, Zoti ju dhashtë të mira, Zoti ju gëzoftë në këtë botë dhe në botën tjetër. Wassalamu alaikum.